Je populist? Po çfarë është fjala populist? Ti jesh me popullin? Ja me popullin. Të dish të mbledhësh njerëz rreth vetes. E po, bën? Patjetër, çfarë ka kjo? Kjo është e provuar. Unë pyeta, nuk thashë po, kjo është e provuar. Ju jeni dëshmitare. Prandaj ta bëra pyetjen. Sa herë njerëzit? Sa herë njerëzit i kam thirr? Me një mesazh në Facebook. Nuk më kanë lënë vetëm. Po, të ndihmon kjo? Po, ti je populist kjo gjë? Kjo po, është. Të ndihmon kjo ty? Po, ti je populist që të thuash gjëra sikur i beson, po nuk i beson, vetëm e mbledh njerëzit, nuk jam. Se ato që themi besoj, ato që besoj i bëj. Çfarë na dëmton? Një keq qeverisje, një opozitë shkatruar dhe çfarë ndodh kur janë të dyja bashkë? Një sistem i cili se ti ke thënë pak a shumë të dyja. Një sistem kanceri një shoqërie është mungesa e garës dhe meritokracisë. Kjo prodhon opozita të cilat nuk e kanë fuqinë për të përballur me pushtetin dhe krijon pushtete të cilat nuk japin llogari karshi qytetarëve. E fut vendin në rreth vicioz. Kjo që po ndodh. A beson kjo që po ndodh? Ke parë deputetët në opozitë ti tani si vin sa nga njëri sa te tjetri, inkoherencë totale. Njëherë vente vula, njëherë vente foltoria. Pse ndodh? Sepse shohin balancën e forcave nga vetë forca dhe mendojnë kush do na kandidojë herës tjetër. Që të bëjë prap deputetët jemi në parlament. Kjo duhet luftuar se kjo e vret një kom. Po ta kishim në garën e hapur dhe të bazoheshim në parime, njerëzit të orientohen të rrinte standardi, të rrinte e drejta. Sepse deputet nuk të bën kryetari, po të bën populli. Nga dhe llogari duhet t'i japësh te populli. Nga do financohet lëvizja juaj? Është shumë e thjeshtë, gjë më e thjeshtë. Ma thon gjithë si gjë më të vështirë është më e thjeshta në botë. Është do financohet sipas modelit Obama. Që do të thotë çdo shqiptar kudo ndodhet në botë, në mënyrë me mjete teknologjike që tashmë janë online, do kontribuoj aq sa të mundet, $5, $10, $30, $100, sa mundet, nga shtëpia e vet duke e parë apo nga sheshi duke protestuar. Do ketë një transparencë totale, sepse do funksionoj me audite cilat do pajtojnë, nëse lëvizja rritet si që mendoj dhe ne mendojnë. Dhe është gjëja më e thjeshtë në botë. Pse? Sepse unë besoj fort që nëse ne i japim qytetarëve një alternativë reale për të ndryshuar gjërat, qytetarët do e funizojnë me karburant. Nëse nuk e funizojnë me karburant gjatë rrugëtimit, do të thotë që ne nuk jemi për këtë punë, e do të thotë që duhet ikim në shtëpi. Pse duhet që qoftë unë në studio, qoftë dikush që po të ndjej nga televizori, qoftë dikush që e ndjek retorikën tënde, të besoj që lapaj nëse një ditë është në pushtet nuk bëhet njësoj. Po s'duhet të më besosh. Mos e besoj këtë. Po unë këtë po flas. Mua më doli unë zbardha duke thënë këtë gjë. Rregulli, ligji, sistemi, kontrolli, ligji për referendumet që të kontrollojnë nesër këdo. Hapja garës që të mos lirë kryetarët që të bëjnë çfarë duan dhe të rreshtojnë deputetët si numëror topi. Kontrolli përmes votës, kontrolli përmes referendume. Unë këtë po them. Pra, unë si thua që në rasë unë bëhem si ata, ke shumë mundësi me gjitha këto lloj ndryshime që po kërkoj që të ma jesh kur të duash. Me ato nuk ka shans të bëhet më njëri ashtu, sepse ti e ke në dorë me mekanizma juridike për ta kontrolluar. Dhe unë këtë po them. Apo, me atë formulë, nëse dikush bëhet kryeministër dhe performon, nuk ka zot ta shantazhoj. As nga oligarkët, as nga ata që pretendojnë të jenë deputet apo në koalicione. Pse? Se marrëdhënia është me popullin, është me qytetarin. Më bëri përshtypje se ti e ndjek politikën edhe aktuale, kur the inkoherenca është problemi më i madh që kanë këta se lëvizin nga njëri kanë në tjetrin për shembull dhe more opozitën. Po lëvizjet e qeverisë për shembull me ministrat si do i komentoje? Shiko, make-up-i nuk të ndryshon moshën. Të ndryshon perceptimin. Në rregull? Nuk besoj te make-up-i unë. I bukur është, po kur bëhet në vendin e dur, jo në qeverisje. Ta thash edhe një herë, të gjitha këto janë metodologjira për të mbajtur të shtypur dhe peng një popull i cili nuk e meriton. Nuk e meriton. Nuk e them për populizëm, quajeni gjithë ditë, nuk e meriton shqiptarët këtë që po ndodh. Realisht nuk e meriton. Se çfarë u bën? I morën nga njerëz që hanin ato që gatuajnë me furneva në tualete dhe i bën tani nuk e meriton shqiptarët këtë që po ndodh. Realisht. Pse e meritojnë shqiptarët që tu ikin fëmijët në 2023-in e emigrim? E meritojmë ne që të kalojmë me gomorën në 2022-in, 2023-in? Nuk e meritojmë. Pse qa u ka bërë këj popull? Realisht. Qa fusin këto jo populizme? Qa e populizme? Populizme është të thua është vërtetën? Jo mërë zotri.
Jo, mor zoti, është hajdu 30 vjetësh vendin tënd. Është hajdu 30 vjetësh lekte ilaçeve. Është hajdu 30 bësh koncesione qindra milion euro që çe të gjitha po dalin në shkelje. Çe të gjitha po dalin në shkelje. Këto janë problemi. Jo të thuash të vërtetën. Të thuash vërtetën në një vend si ky e dini ju sa kosto ka. Edhe çfarë guximi do edhe karakteri do.